kemi kuptimin për zgjedhja, pra. Ju pyesni, a do ketë zgjedhje, apo do ketë votim? Unë flas për zgjedhje. Zgjedhje nuk mund të ketë pa opozitën Shqipëria. Pa opozitën, një vend që shkon zgjedhje, shkon për të shmangur konfliktet, luftën, përçarjen, destabilizimin, mungesën e paqes, mungesën e legitimitetit. Për këtë shkon një vend në zgjedhje. Për ndryshe, vend i ri sundohet atje nga një person dhe ri atje, një sundimtar dhe i qëndron ashtu siç është. Që të bëhen zgjedhje po. Qeveria është përgjegjëse të çojë vendin në zgjedhje, jo të çojë vendin në votime. Opozitën e Shqipërisë, kushdo qoftë ajo, nuk mund ta eliminojë askush me instrumente tekniko-ligjore. Askush. Është atributi popullit shqiptar të zgjedhë dhe të besojë opozitën e tij. Do ketë një opozitë re parlamentare sot kryeministri. Apo e keq. Nuk e prodhon dot kryeministri atë opozitën parlamentare. Është marrëzi të mendosh se do e prodhosh ti opozitën. Nuk e prodhon dot kryeministri këtë. As kryeministri, as shumica. Është populli i lirë në zgjedhje që do prodhoj opozitën. Dhe opozita sot është ajo që është, na pëlqen apo s'na pëlqen neve, më pëlqen apo s'më pëlqen mua. Ajo opozitë duhet shkoj bashkë me shumicën në zgjedhje. Në qovë se vëndi, nuk shkon në zgjedhje, shkon në destabilizim.